Një hapsirë e veçantë u kushtohet dhe poetëve të rinj. Këtë herë kemi përzjedhur Rifadia Paloja. Nuk ka zjarr që e shun mallin për ty. Kur vjen në nadje duke thirr zanin e tretun. Pse erë natë fryn nga jugu e përplasen drujt. Mbi hijen një mallit pamaruar. A ka zot në këtë tokë që vran e kthjell. Me e pa për qafimin e shumë. Ka stirgjet trupit tanë të bekum. Ka stirgjet qoksit tanë të lullzum. Nuk ka zjarr që e shun mallin për ty. As një dit të lume nuk do të harohet. Kur vjen me përshpërit qka është lumtunia, mërëna shpirtneve tanë që gëzohen nga lutjet, për me hap një shpres, ma shumë në zemër.